Këtu ka qenë në aset mjeftarë një kolegë joni, ma herët, edhe me sa mojnë men, i vetë një shqiptarë këmë qenë këtu, edhe që se ka ndihë që në shqiptarë. Edhe njësa shokë bojnë ajgarë, thujnë, se unë e mas këti kësaj masakre, unë i kohë gjatë s'ku mujtë më hangër produktet mishit. Pas kësaj masakre që i keni po? Mas kësaj, se ardhash me shkelë në përgjak të ushtarëve. I kemi mdo këtë edhe fotografia të atyre masakres, kjo është dita avorimit. Dita avorimit, po. Dhe shumë edhe fotografi tjera që kanë qenë aty. Kjo, apo? Kjo, po. Këtë kushtet në kam, jënë sërbë. I këta jonë sërbë? Këtë jonë sërbë, po. Ashtë dorë të me shkelë në për gjak t'yne, në për tru t'yne, në për kam t'yne, në për vesh t'yne, në për... Se kanë qenë komplet masakruam. Cila familje është kjo? Nuk është familje kjo, këta një 24 ushtarë, këta në rrërët dëvram në pritë. A ushtarë t'u që kësë? Po. Këta në dëvram në pritë. Janë dëvram në pritë. Edhe sërbë këta ishin banorë të ati vende? Jo banorë, këta që kanë kryu krimin? Polisë krimin që kanë kryu edhe këta në kretë forësat ndryshme policie, paramilitare, edhe këta që jenë civil dhe këta e në polisë kretë. Nëse kemi dhe fotografi tjera, do të... Ato i hoqëm ato tjera të na... Po, ka pamje dhe më të rënda, po... Kjo është, edhe kjo është në njëti vend. Rrugovë të hasit. Rrugovë të hasit. Si duke të është një djali ri. Kalim të fotografi të tjera, këto jo në fotografi. Po, edhe kjo është rrugovës. Edhe gjitha këtu fotografit ju i publikonit në atë kohë. Po. Këto pamje kështu. Këta e në policë. Këtë e në policë. E së njësi speciali policisë. Dishka që apo që ditëm është si ju kanë lënë të fotografën? Se kanë ditë qimë shqiptarë ishë. Se kanë ditë qimë shqiptarë? Qimë shqiptarë kisha me si këta të porë që. Po si do që tjetë, kjo do tjetë dëshmi është edhe për gazetarë të huj. Ma di ndërsta edhe më keqë, po vetë ndërsta e kanë bërë me qëllën që... Unë anglishtën e flasë mirë, edhe sërbërështë flasë mirë që... Nuk e kanë vrejtë. Nuk e kanë vrejtë që... Pa, ju pysnë njëse për cilin gazetjen ja do t'i publikoni këto fotografi. Në pyjtë një polis të ku përshkonin në gjithë diqyshë si që e në diqyshë si dërë e vëgjatë, po këthejen, po shkojnë, në legjitimojë, në dalë një ftimat, thë vazhdojnë ata, po një dhe thë, ju kemi qenë, thë njëti vend shtu. E kur hynat të gripojnë, shokoha, komplet. Ju ka kërcnu. A e një frigu që me të vërtet mund me ndodhë kjo? Ski është ma të hupë një frigë. Ka hupë djenja. Fshisht ato ma.